Përshëndetje dhe mirëmbrëma shikues të emocionues, mirë se vini në Eurozone, në studion tonë të Kampionatit Europian, një rrugëtim i cili po i afrohet finishit. Kemë mësuar kështu sonte finalistën e parë të këtij kompeticioni që është skuadra e Italisë. Në fakt jam e lumtur, urime të gjithë tifozëve italian, jam e lumtur Gerd për të vetmen arsye që je edhe ti lumtur sonte se ndryshe nuk e di se si do vazhdonte ky emision. Do të flasim për fitoren e Italisë, por edhe sa meritoi këtë fitore sonte do të flasim gjithashtu dhe për prag ndeshjen e ditës së nesërme midis Anglisë dhe Danimarkës. Sonte kemi një panel të flakt tifozësh italian. Natyrisht, Italia është finalistja e parë e këtij kompeticioni, pritet sfidës Angli-Danimark që do të luhet po nesër në Londër, një ndeshje e cila përfundoi nga ruleta e penaltive. Spanja e pati të pamundur që për herë të tretë të kalonte turin nga 11 metër fshat. Megjithatë, personi që e çoi në penallti, personi e largoi Spanjën nga finalja e këtij kompeticioni, Alvaro Morata, big lojtare. Megjithatë, kjo është edhe pjesa e futbollit. Do të flasim sot, do të kemi dhe lidhjet e pasershme me Rain. Kam në studio Ilir Shulkun, mik personal, mik i shumë medjave dhe i shumë studiove, sekretari përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Futbollit. Mirëmbrëma Ilir. Mirëmbrëma Ilir. Mirëmbrëma. Në pak me akulpa për zërin. Personalisht në moment. Të falet sepse ke qenë shumë... Isha i qetë. I qetë? Vajza tha që ishe... I qetë? Mirë që ke zë, tani. E lumë të që fitoj Italia për Gertit, që ishte Gerti lumë të për... Gerti ishte i egzaltuar. I egzaltuar. Që të bëjë tjetër. Ma bëjnë vretje që moderatorit nuk i takon tjetë tifoz, me gjitha të në një vend. Për fundin dhe ti e njëri e si gjithë. Lirë shullu tifoz me? Unë jam tifoz me Brazilin, në fakt, po sot isha tifoz me Italin. Tifoz me Italin. Për jedhën logike si shkoj kompeticioni? Jo, në fakt kam qenë që në fillim të Europianit, kam qenë kisha dëshirë të fitoj në Italia, për shumë arsye, dhe mu bëqi e fisoj që fitoj Italia dhe shpresoj të fitoj dhe finale. Kam përshtypjen sa po i dërgove një SMS dhe homologut Federatës Italiane? E dërgova që në fillim, fakt. Që në fillim. Okej, me Shulkun do të flasim, edhe për tematika të vogla. Ermal Tahiri, përshëndetje mi mbrëma. Përshëndetje Ermal. E vumat bastin e vogël. Kjo pjesë e flakt, mos e thuj, se këtu jemi tre çereku gjerman, nuk ka të flakt në çdo lloj paneli Gjermania me zotron. Por sot ishim gjithë. Se ju jeni i shtëpis, bashkë me mua. Sot edhe me profesor Asani. Ishim gjithë me Itali. Ishim gjithë me Itali. Okej. Suada Daci, kolege gazetare, pran Top Channel, natyrisht siç e shikoni, e veshurit e lumtur. Pa fund, nuk e di se do kësha ardhur, do kësha ikur, se ndojshë në ndeshja në bashkë, do kësha ikur nëse... Do kësha ikur? Po, nëse do kështë të hëmë. Oke, do shëta nuk do shtyje? Me babjen, po ishte shumë knajsi të shikoja me ju sot. Prej sa kohë që ndjek Italin? Që nga usa në 94, kam shumë e bugë. Që nga botëruj në 94. Pikrisht atë botëruj në shkua nga 1 metër shatë. Po, nga Roberto Baggio. Dhe ishte fare e vogël, kam përshtype një gjithë. Shumë vogël, nuk rastisa në shtëpin time, se ndoshta mund zakonisht vajzat shkojnë dhe bëhen tifozë me babalarët, babim është tifozë me Brazilin. Rastisa në shtëpin e dajeve, i kam të dy tifozë të shmundur me Italinë, parë ata u prekën dhe qanë, dhe ta që është kjo skuadër e keqe, si puna Brazilit që po bëm për qarë dajot e mi, dhe shkova u bëra tifozë të shmundur me Italinë. Dhe që pra se një dashuri... Jashtë të zakonshme. Kemi një tjetër tifozë italiane, Klea Kordhoni, modele Klea me Italinë. Tani, do më falësh pak edhe për ambientin ati 1 metër, që atë edhe pse i kalove me shumë sportivitet. Po, pa problem. Janë emocionet e lojës, kështu që... Ti tifoze me Italinë? Po, me Italinë, por që ndër ekipet kam qënë me Fransën që u skualifikua, por që tani jam me Italinë. Tani jam me Italinë. Po jo, në tërsin e gjësë si, le themi, që nga fillimi kompeticionit, le themi shafër Fransës, Italia është gjedhje dytë? Po, është gjedhje dytë, por që me sa kam ndjekur, Italia është përbalur me ekipe gogjat forta dhe ka kaluar gogjat... Shumë të forta jo dhe ashtë. Jo, të i referohet Belgjikës dhe tani Spanjës. Prokuror, tani si t'ja bëjmë? Finalet dollëm? Dollë t'ju në jo. Dakor, ta ju keni finalen e botërorit, se zakonisht luani rifni për një pjatës me lartë. Prokuror Shkëlqim Hajdari, tifoz me Gjermanin, le themi duke sakrifikuar pak nga komoditeti me miqt në një darkë speciale për të ardhur dhe këtu erdhi pikrisht në momentin ku Italia pësoj gol. Me gjitha të, ky është futboli. E thonë drejten... Sot kisha që e fiton dhe Italia. Për që akon do të me ju gjitë Gjermanët, sot kishin që e fitalin, nuk e kuptoj. Jo, ne nuk tham kishim qef. Në që apon do të. Prokuror, më borri. Po, prokuror. Sepse
ndryshe nga kampionatet e tjera, qofshin ato europiane edhe botërore, Italia si vetë, domethënë ka filluar qysh ndeshjet e para duke luajtur ndryshe. Dhe më kanë ngjasu domethënë siç luaj Gjermania. Dy ndeshjet e para të Italisë ishin ndeshje të forta, frontale, me dëshirë për të bërë gol dhe bëri gola. Dhe më ka pëlqyer Italia, e kam parashikuar që Italia do shkoj përpara, pavarësisht se sot ndeshja ishte e hapur, mundet të merrte edhe për keq. Po gjithsesi, mas mendoj unë, mas tifozëve gjerman, shqiptarët janë shumë në Italinë, edhe kështu që i përfitoj nga rasti të juroj tifozëve italian, edhe një tifozi special italian, siç është presidenti Topi, që e njeh futbollin. Urime dhe patë që këmën e mbarë. Do të ketë përjetuar dhe i, po ka që... Po besoj edhe i do të ketë përjetuar emocionalisht. Ishë presidenti Topi. Ishë presidenti Topi. Dhe kryeministri i vendit, kam përshtypjen. Tash, duke se dhe kryeministri me Italinë është, po për Topin e di sigur që është me Italinë dhe me Juven. Edhe me Juven. Pa. Fix që kanë, me një rafsh. Me një rafsh, kryeministri dhe ishë presidenti. Profesor Mimbroma. Mimbroma, unë e arrita dy objektiva me këtë neshen e sotshme, zoti Çarçani. Po. Dy objektivat, në radhë parë, jemi edhe 4 vjetë parë të Europës. S'ta arri njëri. E dyta... Do të bëjmë kujdes për cilë diçka në shpi që Italisi mungon prej 50 vitesh, thot Bonucci. Është realist, ha? Toni të merë pasere dhe në moment për kur dalmancini, apo dhe fest lojtarve, apo fest kërësisht në sheshet e Italisë. 50 vite, po? Po, për kupën për kampionatin Europian. 50 vite? Po, të pra tha, sa po e dëgjove, unë ka stile e lash edhe italisht. Shumë, i bje më shumë. I ka rëgoja profesorit. Pju di 50 ani, tha. Po mirë, regull. Për në dhe mos të arrini ma, sa kem gjallë unë jo e. Po mirë, që të sovë. Po mirë, ti në finale i bluz dhe vesh është italisht. E drama rëmë shumë se tjerë dhe besoj dhe arritë të herë Italijën. Në finalit do e bini bluze. Do e bishi bluze për Asonin. Ta klutem, do e bindësh për të shtaveshi 2 minuta. Ta deklaroj këtu që do të aveshi dhe e bjo. Do të bindësh. Po. Ta deklaroj Asonin. Po, e si kur që fitan një mërë burtës. Po, mi më është gjithjetër. Vitaj që keni dhe i maroj. Po. I maroj benzinën. Bluzën originalet Bonucit. Bluzën originalet Bonucit, premtimi i mikut Ilir Shulku. Edhe e vesh Hasan Gurabardhi ditë në finales. Një minut. Shiko, harroje këtë punë të shti sepse del Anglia. Po, mi më mirë. Do vesh. Finale për finale. Finale. Për finale, bra. Angli, Itali. Po, fito Anglia mërë sigurë, se një ritar ka Italia. Dhe i shtollën. Jo është përmen që ca i që vratë, ca këtë. Do të dali Anglia një në finale. Do të dali. Do të dali një. Edhe kjesës i maroj dopingu. Sot në skamo fuqi. Skamo. Skamo fuqi. Mirë, shkojmë tani të përshëndesim dy kolegët tanë të cilë ndodhe në studion tjetër. Edin dhe Bujarin, Edi cili do të na informoj sonë të mbi atës ka thuet... Edi duket shumë i mërzitur. Edi, posu mërzit, jeta vazhdojnë. Jo, okej. Po, dhe fakt janë duke parë mediat përgjithsi, mediat italiane nuk diskutohet që kanë kaluar në ekstaz në këto momente, por edhe mediat franceze në fakt i duket që janë me Italinë, me gjitha të më vonë do sjellë një panoram të plot të asaj se çfarë arriti Italia. Ndërkohë që nisëm edhe nga deklarata që sa po bëri Bonucci tani, tha që dua edhe në ndeshjen tjetër duhet të tregojmë të njëjtën ligësi si sot, të tregojmë njësoj si në ndeshjen e sotme. Absolutisht, po, këto janë pamjet, shikoni se që ndodhë në sheshet e Romës, janë pamjet live me Rajnë. Të janë pamjet, okej, në regull, edhe në fanzonin, pasi një nga pikat model lirë ka qënë përveç stadiumit, UEFA ka ngritur në çdo qytet që organizojë Europianin edhe, le themi, village, përsa i përket kompeticionit për tifozët, ku aty është një tjetër atrakcion, po ka që shumë i rëndësishëm i tifozërive. Po, kjo është e vërtet, kjo është e përhershme. Futbolin nuk luet vetëm në fush në stadium ku luet ndeshja, po luet dhe jashtë, kështu që pjesa me bukur normalisht luet dhe është jashtë ku tifozërit, jo vetëm tifozërit për kace, si që ishte rasti Italia dhe Spanja, por edhe tifoz të tjerë mendoj, edhe tifoz anglez besoj, ka ndalur për të dëfryr, pastaj tjetër pun ana e tifozdikut, por UEFA organizon në mënyrë perfekte këto... Êshtë një model më vetë. Êshtë një model vetë. Thuaj se nga shumë risi, vazhdojmë pamjet, këta në pamjet që koni se që ndodhë, realisht me tifozdit, me lojtarët e Italisë, i gëzojnë këti kalimin finale, se që do ndodhin finale është gjithë tjetër, po ka vuajtur Italia nga pika një metër që pojlerë. Se njëtë një paka shumë
Sikurse kur Shqipëria mori pjesë në Europian, të gjithë sheshet e Shqipërisë janë mbushur, besoj ju e keni përjetuar dhe e keni transmituar dhe edhe live ti ke qenë pjesë vetë biles, që pavarësisht asaj që luaj në fushën e që ishim atje në edhe organizator të kur ishim në Francë, pjesa më e bukur ka qenë tifozdiku që bënin njerëzit këtu në përqytete. Në përqytete, dhe kjo është rëndësishme. Ja, vazhdojmë me pamje, vazhdojmë me pamje dhe pasera. Me ndihmën e Irgjis, do të ndjekim tani momentet, çfarë ndodhi në fushën e lojës, Italia dhe Spanja, një sfide cila ofroj gjithçka, edhe zjati më tepër se 90 minuta, edhe duke biseduar në studio, faktikisht duke ilustruar e pasere nga regjia të që Julia sa po përcoli, por edhe duke ndarë me bisedën studio, duke bërë një sherë. Lutem ton njerë pasere dhe me atë që servirai janë më afër edhe në këtë pikë naturisht i përkasin, bëjnë shërbimin edhe nacionalitet në nacionalisë tyre. Ermal, vim pak në një sintezë koncize, çfarë tha loja? Loja për mendimin tim tha që ishte për Spanjën, do thoja që Spinazzola, po e nisë nga Spinazzola, ishte një munges shumë e madhe për ekipin e Italisë. Të dy krahët e Italisë, qoftë mbrojtësi i djathtë, qoftë mbrojtësi i majtë, pavarësisht se deshën që të jepshin më shumë ose të përshtateshin me ekipin, faktikisht ishte pika më e dobët. Po të shohim Dani Olmo ishte nga lojtarët më të mirë që kishte Spanja, dhe sidomos në krahët Spanja luftoi shumë, dhe luftoi në të dy pjesët, e majti topin më shumë, po të shohim dhe statistikat, Spanja ishte zotroi topin, zotroi ndeshjen, por finalizimet ishin të pakta. Italia kishte mundësi në 2-3 raste, dhe në një nga këto raste me Kjeza, për mendimin tim personal, një goditje fantastike që shënoi golin, pastaj pjesa tjetër e lojës foli vetëm për Spanjën. Tek shtesa gjithmonë janë shtesa të vështira, pjesa penaltive nuk mund ta diskutoj. Ajo që më bëri përshtypje sot ishte që nuk ishte ajo Italia që ne kemi parë gjithmonë, nuk ishte atë shkëlqimin e saj, pavarësisht se ritmi i lojës për të dyja skuadrat ishte i lartë, por nuk ishte ajo që zotronte ndeshjen nga fillimi i kampionatit në grupe dhe deri këtu. A e meritoi? E meritoi Italia të ishte në finale, kjo nuk diskutohet fare. Por që janë ca pika dhe ajo që më bëri përshtypje, po të bëj një analizë taktike, goli që psoi Italia ishte një hapje, 6 lojtarë të Italisë të vendosur shumë keq, me 2 lojtarë të Spanjës, qoftë Morata me Olmon, bën një mur shumë të bukur mes dhe në qendër, vertikalizim, që shënoi golin e barazimit. Kishte edhe 2 raste tjera për të shënuar Spanja, por kur themi që eksperienca e lojtarëve bën ndryshimin, cilësia bën ndryshimin. Dhe këtë cilësi kishte Kjeza, që shënoi atë gol dhe ishte kaloi përpara Italia. Ajo që bën përshtypje tjetër, e kemi thënë dhe e themi, janë ca pika kryesore. Për shembull, Italia luan gjithmonë me një lojtar mangut. Pjesa e pykës Italisë, që ne e mbajmë dhe një nga golshënuesit më të mirë në Itali, sot prap ishte inexistent. Immobile. Immobile, prap ishte inexistent. U mundua Mancini dhe me ndryshimet që bëri, pavarësisht se ne erdhëm këtu ku erdhëm, po të dyja ekipet ishin të lodhura, po të shofësht, sidomos edhe Italia. Spanja, diçka më shumë, sepse kaloi 90 minutë që i kaloi në shtes. Edhe treta ndeshje që ishte me Italinë, e kaloi po në shtes, shkoj aty ku desh, Spanja e tha dhe dje në prekëm një qikë, që kemi punuar dhe punojmë shumë për penaltit, sigur të adinë dhe që të qonë të dera atje. Me gjitha të Italia meriton, bravo të qoftë Italisë, bravo të qoftë lojtarëve të Italisë, ishalla me ndeshin finale, nuk e di kush do dalë, Anglia apo Danimarka, unë kam një mendim që Danimarka shumë e fort dhe pavarësisht se luhet ndeshja aty ku luhet, mendoj që do të jetë në finale. Të dy edhe Insigne sot ishte një çik nuk pëlqeu, po dhe mezi fushës. Po kjo kaloi. Analiza i përket skuadrës për më vonë. I ke ndjekur gjitha ndeshjet e Suada? Gjitha, absolutisht. Kur luan Italia pa diskutim. Je fokusuar përveç ditës sotme me babin në shtëpi që më the. Në gjitha ndeshjet. Ka dhënë një tjetër klimë, një tjetër gjë këtë vit. Po, nuk e prisja që ti ishte kaq mirë në fakt, sepse këto vitet e fundit edhe në botror edhe ndoshta edhe më përpara më ka zhgënjur pak, por megjithatë mendoj që Bonucci edhe
që jeni bëjnë diferencën, janë lojtarë me eksperiencë. Dhe ndihet ajo, ndihet eksperienca e tyre në fushë, me ndojnë. Le më të flasi vajzën. Do të shpërthem jo. Më mirë, më mirë. Le më. Sa i më vjen. Jo, son, jo sigur. Se ka përsot, ka përgjësi. Kina me fol për italian, që do festu. Jo, mërë, jo. Do dalin e papa, jo, jo. Se s'kan fitu si gjë. Nuk kanë fitu gjë. Si nuk kanë fituar si gjë. Në këtë Europian. Po, s'kan fitu si gjë. Këtë Europian kanë fitu. Po, jo, për s'po s'testohet pa maru, thonë, minutën 90, thotë, to që kanë lirë futbol. Për e dje. Dakord, pra, dakord. Po, gzim ishte se dhe mund të kishin dalë, Hasan. Penaltit janë rullet. Dakord, pra, unë po them, Bonucci, Kelini, sot ti, dhe që s'pëllin jo. Jo, dalë është finale, është arritje madhe. Po. Edhe kjo duhet vlerësu deri më sot për Italinë. Edhe ka meritu. Kështu që, po, pastaj finalja, finalja është një ndeshje. Po, jo, ato dhjetë, është ty një gjosë. Do të shofim si të shkoj dhe mundet që dhe ta fitosh, mundet ta humësh. Por që dalë në finale Italisë, të rekoj që ka ekip. A rrani Gjermaninë më rëburë, që shëtë dite ka më rëka penalti. Mirë më s'ka nuk di, edhe Spanja me ziu kualifiku, me ziu kualifiku, për sot që du... Fituar jenë barabartë në sati me botërore. Edhe në 4 herë kampion botë e jenë. Kush, Italia? Duke që s'ke informacion fare. Nuk i quen sa vite e sa. Jo, jetër në 4 në që u kampion botë e di. Nuk qëta lindur akoma, zëtri, aso kohë. Mua më interesojnë statistikat. Shkuat e isë, quen futbolë e tërë. Ja, ashtu. Përsa ko i quen UEFA, kush e një njerë? Hasan, bajza, suata është e sakt. Përsa ko i quen UEFA, mbaron kjo histori, vështu sa tuzi. Ti si dush jebi? Ka pjeda për nërë që u fipa je. Profesor, është nata e tyre sonë të këshu që... O s'ka më përgla se jo në euforik për ne. Jo, nuk e një dhe me euforik. Në jemi euforik se në 2016... Në nëroj zoti se i myti Spanja. Në 2016... Në fakt, në 2016, në fajl, Italia ka raur Gjermani në Berlin 2-0. Me golli fundit i De Piero. 4 herje mi dhe ne. 4 herje mi. Nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që jemi të Me gjitha të, me gjitha të. Harmateus. Nese i futëm i asajt, sa fituam ne, sa fituat ju, së mbarojmë kur, Itali, Gjermani, tifosët Gjerman e din bilancin dhe më mirë që u shman nga jo përplasje, apo jo përplasje? Me thonë drejtën, Gjermania këte rallë mori atë që i kishtë mbjellur. Ne kemi, për mendimin tim, kemi pas dhe manë trajnjerin më të dobet që ka pas Gjermania. Rafsh për kërë, dhe zoni shtet. Rafsh. Një trajner që i mbaroj cikli, një të themi sepse i dobët. Sepse ne tifozët Gjerman të pak të në Shqipëri, ne jemi mësu mirat drejt kësaj pune. Unë nuk e di se si, dhe me thonë, në basë rezultateve katastrofike që i mërë i zotria, që ndroj përsëri trajner, po kombi Gjerman është i quditshëm edhe si organizim shtetërore, po edhe si organizim sportiv. A ishte trajneri që ishte në te kampionat dhe ishte i dilerum që s'do ishte më, këto ndodhin vetë në Gjermani. E këpëton që ti do jesh dhe këte kampionat, dalë si dalë, por për ne është mirë sepse për Gjermanin të filloj një epoke re, mas lëfit, Gjermania dhe më thonë ka bërë një neshet mirë që ka gjelë në mëndin e tifozave, që ishte me Portugalin, kurse ndeshet e tjera ishin për të harru. Italia, për mendimin tim që përshkon drejt finalis, nuk do të ketë letë me Anglinë, pa diskutim. Anglia ka një ekip që këto 25 vjetë të fundit, për mendimin tim, është nga ekipet më të konsoliduara dhe më të organizuara, luin, mos harroni, luin në emli. Ndërkohë që Italia ka një favorizim, sepse rikuperon 24 orë më shpet, sepse, dhe më thonë, Anglezët luin nesër. Edhe nesë do jetë është një neshe hapur, me shumë predispozita për të fitu Anglia, me qëka ka të rëgutë dhe një. Por edhe kjo të Neymara ka më njëhel, por nga kujton ato vitet kër erdi nga pushimit dhe doli kampion në Europë. Shpresoj shumë që të kemi një finale Angli-Itali, dhe pasaj në finale neshe është hapur. Fitof më i miri. Dhe pasaj fitof më i miri, sigurisht tifozët e Anglisë në Shqipëri janë tifoza racional, pa mërësisë në për studio, dhe me thënë, tregohen dhe agresiv dhe të pa drejt me tifozët e tjerë. Për pasere. Por, kur vjen puna, këto, kur munden, ashtu si që është dhe Britania, këto e prajnojnë, edhe fillojnë pinë birra,
Kjo është për ta parë, kjo e shiron. Zoti Shulku, si një ish-futbollist dhe një specialist i fushës, në raport me atë që ka u dha sot në fushë, a ishte i drejt verdikti final i kësaj ndeshje? Për mënyrën se si shkoi ndeshja, çfarë dhan të dyja skuadrat në fushën e lojës sot? Mendoj që po, sepse në fund fundit kur ka përballje të këtyre niveleve, fituesi nuk gjykohet. Por do të thoja që pavarësisht dëshirës së shumicës që fitonte Italia, prap nuk është Italia, nuk është bince. Po. Bashkojmë atë që tha Asoni, çfarë që Kelini dhe Bonucci, për paktën për mendimin tim, unë kam luajtur vetë në atë rol, janë nga dy lojtarët më të mirë në botë, por në ndeshjen e sotme çaluan shumë, pasi Spanja ju fut shumë herë mas shpine, vertikalizoi shumë. Dije që Spanja në atë formë do luante, sepse ka mënyrë loje, qarkullimin e dëndur të topit mes fushë dhe vertikalizimin mas mbrojtësave. Por në një ndeshje si me Anglinë, ku Anglia ka lojtarët sërmuesi ka shumë të mirë, shumë të shpejtë dhe shumë të ribrus, nëse do të luajë në këtë formë do të ketë shumë problem. Kështu mendoj që pavarësisht lojës jo të mirë me ritëm, por jo të mirë me gabime në pasim, prapë Italia është pretendente, sepse në fund fundit është një Itali që ka shumë lojtarë brenda, të cilët duhet të japin akoma më shumë. Ato fjalë që tha Bonucci, çfarë që do të vazhdojmë me këtë ritëm, nëse do të vazhdojnë me këtë ritëm, do ta kenë shumë të vështirë të fitojnë finalen. Jam atë ide të thoja për veprimet sulmuese, pasi që e pam që fillim të lojës që Italia do të luante, të paktën kështu e lexova unë, që trajneri Mancini kishte ndërtuar lojën që ti priste mbrapa Spanja dhe të ndoj t'i kapte me kundrasun, doli disa herë rrezikshëm kundrasun, por çaloi reparti i sulmit ose koka e sulmit që është imobile. Ndeshjen e sotme do të thoja që ishte shumë dobët, aq më të keq ka qenë ndeshjen me Belgjikën, ku ka qenë pika më e dobët Italisë. Me një sulmues tjetër. Prapë trajneri dha shumë besim lir. E shprehu edhe në konferencë shtypi, prapë hodhi në fush, prapë la titullar. Po mund ta lëri prapë edhe me Anglinë, nëse do dalë Anglia, po. Mund ta lëri prapë, por një lojtar që çalon në ndeshje të tilla nuk mendoj që duhet t'i japësh dorë një lojtari kur shkojnë 10 topa dhe 9 i humb. Kur do të bëj 5 pasime, 4 pasime i humb. Me fjalë produktiviteti ose realizimi i detyrave mendoj që ka qenë shumë i dobët në raport me topin. E lëm detyrën mbrojtëse, sepse në detyrat mbrojtëse gjithë ekipi i Italisë pothuajse u trohet gjithë mes fushë. Dhe aty zonat janë shumë të ngushta ku mund të penetrohet. Por veprimet sulmuese, një sulmues i mirë tërheq ekipin e nxjerr para. Kjo i mungoi Immobiles. Edhe këtë ndeshje dhe ndeshjen tjetër. Edhe ndeshjen tjetër. Ju e cekët pak Bonucci dhe Kelini, a janë realisht një mur i madh i kësaj Italia? Me që dhe vetë, për plëcujmë pytin e Julit, me që dhe vetë ke luajtur një jetë në atë pozicion. Mendoj që po, janë realisht, janë dy mbojtësa shumë të mirë, janë dy shtylla kryesore, jo vetëm për Italinë, do të thoja janë nga dy qëndër mbojtësat më të mirë në botë, por ekipi nuk mund të bëhet vetëm me këta dy. Sepse, po supozoj se kur jemi në ndeshjen finale, po e marrim mirë qenë gjithë që do dalë Anglia. Me Anglinë do të jetë shumë e vështirë, nëse do të luajnë në këtë formë, do të jetë shumë e vështirë, sepse nëse u fut mas aktivizimit të Moratës, u fut 4 herë mbas shpinës së mbrojtësave të qendrës, sidomos nga kraju i Kelinit, nëse me Anglinë nëse do të jenë këto zona të hapura aty mbrapa, do të jetë shumë e vështirë, ajo Anglia ka lojtarë të cilët të ndëshkojnë. Mirë, ne do të vazhdojmë. Shkojmë pak tek prejgjën e kemi, përsa ko në momentin e parë ishte duke parë ato rastet e flikë. Bujar, përshëndetje. Përshëndetje, Bujar. Le të themi, për para se të vim tek Moviolat, pak më vonë faktës që arbitri Gjerman ishte një avokat i prerë, edhe ishte një... preferoja të spangon, ma dhe në momentet veçante... Vetë fiskohima dhe gjohë. E bëri dhe bilbil ndeshjen. Po. Jo, nuk jam i këti mendimi, Gerti, kam mendimin që arbitri ishte në nivelin e dur të ndeshjes, ishte arbitri që ju përgjigj gjithë situatave, naturisht ndeshja brënda mund të ketë probleme, një faul dhën këtej, një faul mos dhën këtej, mund të ketë, nuk ka problem, gjëre të rëndësishme nuk ishte, në zonë nuk ishte situata, edhe një situatë që ne do të shikojmë më mbrapa kur ka patu një preketor me dorë, e ka zgjidhur në mënyrë shumë korrekte. Dhe mendoj që arbitri u tregua në nivelin e ndeshjes. Dhe
Por çudi fakt sepse deri tani nuk ka pasur një paraqitje të mirë, sidomos ndeshjen e fundit që bëri, nuk ka qenë, ndoshta në këtë ndeshje mendoj që ju përgjigj lojës, la pak lojë të fortë dhe shumë herë nuk ndërhyri me bilbil për të ndërprerë lojë. Për të mirë. Do vim pak më vonë Bujar. Rim aty. Qëndrojmë tek ajo studio, lidhemi me Edin të na informoj se çfarë ndodh me shtypin italian, por jo vetëm dhe atë spanjoll. Po Edi. Po, në fakt me një pjesë të shtypit, Corriere dello Sport, Italia në finale, Spanja eliminohet nga penaltit, Gazeta dello Sport, Spanja zbutet në penalti, pra Lazzure, pa fund. Mediaset, vuajtje, penalti dhe gëzim pa fund, bie Spanja, jemi në finale. As, Spanjolja As, me kokën lartë. Mundo Deportivo, penaltit, lën Spanjën pa finale të kampionatit Europian. L'Ekip, zemër italiane. Le Parisien, Italia në finale, heq Spanjën. Kiker, Fal Morata, Jorginho çon Itali në finale. Bild, Çmenduri, Italia në finale të kampionatit Europian. Portugalia, gabimi Moratës, Italia ndërron titullin. Kjo janë disa nga titujt, ndërkohë që un kam edhe disa deklarata më një herë pas ndeshjes nga futbollist Donnarumma, i cili më një herë pas ndeshjes foli për Ajn, Spanja rana vuri në vështirësi, por ne nuk dorëzohemi kur, penaltit i përgatisim, por është edhe instinkt, pasi pyetja ka qenë në lidhje me penaltin që priti, por tjerët para me e kanë bërë histori dhe un pretendoj që të bëj të njëjtën gjë. Kjeza, i cili është shpallur lojtari më i mirë i ndeshjes, çmimin ja ka dedikuar Spinacolës dhe është pyetur madje në fakt për një video që po qarkullon në rrjetet sociale ku shihet në krah me tjatin dhe tha ndihem i nderuar që bashkë me babain kemi shënuar të dy në faza finale europiani. Costa Curta, Billy Costa Curta ka thënë, kjo ndoshta nuk ishte Italia më e mirë, por gjëja më e rëndësishme ishte që kaluan përmëtej, intervistën e tij në Sky. Në një sondazh që ka bërë Tuto Mercato Web, Donnarumën e kanë nxjerrë si lojtarin e ndeshjes. Ndërkohë që edhe nga spanjollët Piqué e ka quajtur turne madhështor, ndihemi krenar, të shkosh në gjysmën finale nuk është pak, nuk besoj se ka skuadër më të mirë në këtë event, por penaltit janë mizore. Puyol, gjithashtu ka folur shkurtimisht, tashmë më shumë se kur me Luis Enrique dhe kombëtaren. Dhe e fundit është deklarata e Mancinit, i cili përsa i përket analizës teknike që bëri për ndeshjen, tha se arsyeja që ne vuajtëm ishte sepse nuk kishim kontrollin e topit, e kërkuam të shkonim në finale, pastaj penaltit janë lotari, nuk e kemi përmbyllur ende, e kemi merituar, nuk ishte e thjesht, askush nuk besonte se do të shkonim deri këtu. Prapë mërzitur dukesh. Megjithatë, okay. Mirë, faleminderit Edi. Korrekt. Edi, faleminderit, do të vim pak më vonë, mbetemi tek edhe në lidhjen tjetër do të mbetemi edhe tek informacionet që ndodh me reagimet. Kemi finalistën e parë, Italin, luan Anglia sot në fund të ditës sepse kemi hyrë në ditën e mërkurë, natyrisht për të parë atë që kush do të jetë çifti final të ka dëfryer Franca. U mërzite? Të them të drejtën, u mërzita. Mërzite. Sepse dhe lojtari imi preferuar ishte Mbappé-ja. Mbappé. Që më zgënjeu shumë, por që gjithsesi unë do vazhdoj ta mbështes. Po të zgënjeu se humbi penallti. Humbi dhe sot Morata që ai shoi golin. Unë do të tërve. Po, normalisht ndodhin këto, dhe të them të drejtën, Franca për mendimin tim nuk duhet ta mbaronte rrugtimin me kaq, por që ndodhin. Megjithatë, më pëlqen dhe më grish, jam kurioz, ç'të lidhi me Francën? Se zakonisht mosha juaj, nuk e di, mund ta kem dhe gabim, po dhe me Francën. Ndonjë lidhje familjare, dikush në shtëpinë tuaj me Francën? Kush pak me Spanjën, kush me Gjermaninë, kush me Italinë? Franca, nuk jam kurioz te lidhja jote e tifozërisë. Të them të drejtën, sepse tek Franca janë të gjithë lojtarët që unë njoh, domethënë në këtë brez, edhe është dhe lojtari im i preferuar, që tash Mbappé. Do të thotë me logjikë që kanë edhe Paris Saint-Germain. Po. E ndjek një lloj mënyre. Dhe Neymarin që e duan, po thuaj se gjitha vajzat. Ditin tjetër do të thuaj se gjitha vajzat. Jo Cristiano. Edhe Cristiano, po që edhe Neymari është mirë. Është mirë. Suada,
është një brez tjetër që e lidh me mendoja që Ronaldo është shumë spaja. Po lëre të flasi tani, lëre fillojë tani të kafshosh çdo femër që ke këtu tani. Po më bëj një pyetje. Si është preferenca e Ronaldo? Po Ronaldo. E kuptoj. Pse më bëri një pyetje thatë pëlqen Ronaldo apo Neymar? Jo, absolutisht. Kam pëlqyer gjithmonë futbollistët italian, Alessandro Nesta kam pas preferuar. Ka qenë shumë simpatik. Ai ka qenë burr, ndonëse ka qenë vend. Jo për fanellën. Ai po ka qenë burr. Po ta mund të shkojmë në një ajmal. Po e njefti. Megjithatë, ta mbrojtat më mirë. Nga mbrojtat më mirë. Edhe shumë simpatik, se gjithmonë futbollistët italian duket sikur janë paragjykuar nga njerëzit dhe thonin që futbollistët italian më tepër i pëlqen që të rregullojnë flokën sesa të bëjnë gola, po tani ku ka më fat që ti jesh edhe i bukur dhe i talentuar, domethënë. Megjithatë, dukesh reflektojnë që je i qetë tani për të parë finalen. Finalja ka tjetër rrisë. Italia do fitojë. Urdhëro? Ishte të arru fare, dhe. Po ja, prandaj e ka për... Prandaj e rëndë që t'ju rikutoheshim, fuqishëm. Bo. Me gjitha të. Kur kthehen, këto kthehen fuqishëm. Ashtu e. Ilir, për një impenjim institucional je këtu se duhet ishe në embli, por do t'jesh për finalen. Tani më shuaj një kureshtje, keni një këshu, jeni në unison, shkak edhe për preferencat i theja me Brazilin. Prezidenti Duka dhe sekretari përgjithshëm jeni në unison në pjesën e finales apo nuk e di? Besoj duhet ta dish. Ja, nuk jo, realisht nuk e di, po e di që presidenti është me Italinë, kështu që me Italinë. Po pra, që keni në unison pra. Jo, unë thashë që nuk jam tifoz i Italisë. Po pra. Por në këtë European jam i Italinë. Më thënë nuk kam bërë ndonjëherë tifoz dik përpara për Italinë. Që thash parë për Hasanin që të jap Nëse do ta pranoj ta veshë bluzën e Bonucit. Kam në shtëpi katër bluze origjinale të Italisë. Po. Edhe kur erdha këtu çfarë bile se kam marrë një me vete. E humbi shansin. Thash do t'ja jap sulstarovës. Po e humbi shansin. Davim Suadës. Por do ta marrësh mua. Kur thash që do ta më marr fakt bluzën e Bonucit dhe nuk mlad çuni. Më tha jo, tha Bonucin, tha nuk e për ta marrë, se e kam qef vet. Mi fjalë ka dhe çuni qef. E ka qef si futbollist, kuptohet, pastaj edhe si para qita. Dhe djali në shtëpi tifoz me italianët. Është me spanjollët. Është me spanjollët. Sot duhet të jetë mërzit me pak. Mendoj që është mërzit shumë. Është mërzit shumë. Mendoj që është mërzit shumë. Është tifoz i Barcelonës dhe i Spanjës. Edhe i Spanjës. Atë kjo mos për Gravinën, presidentin e Italisë. Po. Ka ardhur para dy muajve, ka bërë një vizitë zyrtare dhe private në Shqipëri, ka marrë bekimin. Kështu që ka pirë i vërtet mirë edhe pranoi Italia drejt këtu. Ka marrë bekimin këtë zyrë. Gravina. Okej, hedhim pak rajin, kemi një tjetër futbollist. Chiesa. Stasera penso una grandissima battaglia e mi devo solo che congratulare con la Spagna perché veramente ha giocato veramente bene, però noi siamo stati lì, abbiamo sofferto da squadra, questo è quello che ho ripetuto nelle altre interviste, che noi siamo squadra e si è visto stasera che fino all'ultimo rigore siamo lì tutti insieme e vogliamo, ora ci giochiamo questa finale e sicuramente vediamo come chi sarà la nostra avversaria, però noi siamo felicissimi. Senti, a Wembley ti trovi particolarmente bene, o sbaglio? Ma no, è andata bene anche stasera. Federico Chiesa, gran gol, natyrisht jemi një skuadër, tha, deri në momentin më të fundit, deri në momentin ku nuk i diej, një skuadër presim kush do të jetë kundërshtari për të luajtur atë finale, një lojtar që duhet ishte në fush i lirë shumë përpara, por zgjedhje teknike të mançinit. Normalisht, personalisht mendova në fakt që mas neqës me Belgjikën, Chiesa do të ishte në fush, sepse në krahasim me Immobilen janë, ndoshta Immobile ka treguar performancë mirë gjatë sezonit, ku ka shënuar shumë gola, por e thash pak më lart që në vende të tilla nuk lejojnë shumë gabime. Dhe një lojtar ku luan shumë dobët me neshin, normalisht neshin tjetër të paktën duhet ndrohet. Kjesa tregoi edhe ndeshin tjetër që është në formë shumë të mirë, e njeh shumë portën, e godet shumë portën dhe çka e tregoi edhe sot. Kështu që normalisht në herë trajnerët janë dashuruar me disa lojtarë, i pëlqen dhe i japin më shumë dorë se sa duhet, por kjo ndodh kur del vaj, siç e thon, ose kur trajneri gabon, është në kurriz të ekipit pastaj. Më bëri përshtypje diçka, Ermal, më fal Jul. Më bëri përshtypje diçka në një moment e fokusoi, enkuadroi kamera. Mancini kërkonte mend nga stafi. Është një moment ku trajneri gjendet në pozicion delikat dhe kishte të fokusuar gjithë grupin.
Vjali, De Rossi, kush ishin. Është një moment ku trajneri e do me do e mos atë këshillim. Kjo lidhet edhe me atë frymën, nuk shfaq atë arrogancën që mund të ketë një pjesë, jo se nuk këshillohen të tjerët, po ishte shumë e dukshme. Pjesa që ti ke një staf që është i përzgjedhur vetë, dhe Vjali me Mancinin kanë qenë të dy që kanë qenë lojtarë dhe kanë ecur bashkë të dy sulmusa. Po ka një problem, trajneri asnjëherë në një ndeshje 90 minuta nuk është i qetë. Pjesa tjetër e stafit që është nga mbrapa e shohim ndeshjen më gjakftot, mund të shohim edhe në një gjë që nuk e shef trajneri, dhe gjëja më e mirë që bën ky trajner kur ke njerëz që ti i beson dhe i ke në stafin tënd, është më e mira që ti konsultohesh. Këtë bëri dhe Mancini. Po ky rrugtim i Italis është një rrugtim që Mancini i ka zgjedhë këtë lojtar, ka bërë një revolucion tek Italia dhe po të shofësh, nuk mund të ndodhte ndryshe që ai mos merrte mendim te kjo pjesë. Pra, të gjithë fjalët, qoftë Kjezës, qoftë të Bonucit, ne jemi një ekip, ne jemi një skuadër, ne jemi një grup. Pra të gjitha këto të nxjerrin në këtë konkluzion që ato bashkë, duke filluar nga trajneri dhe deri tek lojtari më i fundit, janë një grup. E njëjta gjë ndodhi edhe me Spanjën. Pse e them këtë? Me shumë kritika, edhe Spanjë, jo pse ke marrë këto lojtarë, jo pse janë këto lojtarë këtu. Më pëlqeu shumë grupi që ka bërë ky trajner, thyrja e tabus që bëri trajneri Luis Enrique me lojtarët që përzgjodhi dhe ajo që pa dhe dha sot në ndeshje. Pjesa tjetër është që edhe Puyol, që unë kam, është shumë i adhurueshëm duke qenë edhe si lojtar, po edhe si njeri, doli sot dhe tha që më shumë se kur sot duhet jemi me trajnerin dhe me ekipin, për atë që ka dha në fush. Ky është mendimi im që të dyja ekipet ishin dinjitoze përsa i përket edhe zgjedhjeve që bën, edhe revolucionet që kanë bërë në futboll, edhe revolucionet që bën në këtë kampionat që erdhën sot dhe deri këtu ku erdhën, dhe na përcollën ne emocione që janë shumë të mëdhaja. Pastaj në pjesa e dytë është pjesa që neve mund të themi dhe të kapim detajet, siç e tha dhe Liri, për punën e Immobiles, apo për punën e Kjezës, apo për punën e Bernardit, se Bernardi dy neshë të para ishin nga lojtarët më të mirë, dhe po të shofësh që ka ardhur nga Sassuolo, duke luajtur në një kampionat evropian, duke filluar, duke dhënë asist, duke shënuar dhe gola, normal që i ka besuar trajneri, por ndryshimi i Mancinit në momentin e dur, kur futi Kjezën, i dha golin, pastaj e majtë informacion, kjo është dhe pjesa e karakterit që ka trajneri, pjesa e karakterit që kanë dhe lojtarët. Ta shi, pse e man Immobilen, kjo është pjesë tjetër, a je e thave dje. Duke që jemi tek Mancinin, edhe në raport me ndeshjen me Belgjikën, a ndryshoj diçka taktikisht trajneri, bëri modifikime, le të themi, në rreshtimin e tij në fush? Rreshtimin nuk e ka ndryshuar asnjëherë, e vetmi problem që është, ishte të dy krahët, sepse po të shohim në këtë kampionat, qoftë Lorenzi, qoftë dhe Spinazzola, ishin dy lojtarë shumë të mirë dhe dy lojtarë krahu që e merrshin ekipin dhe çoshin përpara, duke mbajtur gjithë kundërshtarin lart. Sot nuk e pam këtë, edhe Emerson, edhe lojtari krahu djathtë tjetër, janë lojtarë që rinë më shumë statik dhe nuk kanë anë ofensive. Kjo e u pa dhe u pa tek problematika që kishte Italia, po të shofësht të dy krahët e Spanjës, duke filluar që me Dani Olmon, po edhe me Moreno nga krahu tjetër, ishte më e shpejt, ishte më rrezikshme Spanja, e majti më shumë topin, dhe kjo i prishi punë Italisë. Kjo është një pikë që Mancini bëri 5 ndrime, që nuk i ka bërë asë një herë të ndrime kaq shpejt, si që i bëri sot, për të freskuar ekipin, për të freskuar mes në fushës, dhe për më shumë për të majtë si qërbullimin e topin. Në ndeshje që lojën e kishte zgjatur më shumë se 90 minuta. Po, por ka një në futboll çështja shtrohet kush mban topin. Në momentin që një ekip mban topin, atëherë i duhet më shumë metra për të vrapuar ekipin tjetër për ta gjimuar. Dhe Spanja duke pasur këtë model loje, po e majti prapë, shohim duhet të jetë 65-35 do të jenë statistikat. Po, duke kemi topit i përket spanjollëve, po normal, duke pas qarkullimin e topit, dhe duke pas zotrimin e topit, Spanja detyron ekipin kundërshtar që të vrapojë akoma më tepër. Dhe këto ishin momentet që kishim dhe probleme. 35-65. 35-65 e kemi në ekran të madh. Kështu që po të shohësh dhe goditet në port. Pjesa e parë ishte 70-30. Po, 70-30. Pra kjo është ikona e këtij kampionati. Pastaj un e thash dhe i përmbajem asaj që kishte momente Italia që duhet shënonte.
ishte nuk ishte mirë në mbrojtje, pavarësisht se sot ishte mbarkmend ndryshe ekipi spanjoll, me probleme shumë të vaja, me shumë gabime portieri. Edhe portieri i Spanjës, por e gjithë kjo u normalizua dhe u balancua me qarkullimin e topit që bëri Spanja dhe me rrezikshmërinë. Për sa i përket dyshes, se prekëm dhe një çik dyshe, Bonucci me Kelinin, janë një dyshe që për mendimin tim janë shumë të mirët në Evropë, jo në botë, se në botë nuk mund ta them. Por në Evropë mund të jetë dyshja më e mirë, por që ti jesh lojtar i mirë duhet sillesh mirë dhe të luash mirë me lojtar të mirë. Në momentin që luajti Morata, dhe momentin që kishim probleme përsa e përket Olmos, shpejtësisë dhe lojtarëve të shkurtër, sot u pa që të dy ato që duan. Kush që doj më shumë, se po të mbaj gjatë Ermal, po nuk e di janë përshirë shumë në këtë ndeshjen e sotshme, kush që doj më shumë nga dyja skuadrat, se unë në thyrin e një tifoze edhe ju si aspekt si specialiste, pash Italia la shumë hapsira, Spanja bëri më tepër goditje. Spanja në momente dhe në zonat të ngushta është një ekip që lund mirë topin, sot u pa. Kjo i doli dhe kundra të katër mbrojtseve të Italisë. Po të shofim vetëm portieri. Portieri ishte në formën e dur, bërë dhe një dy pritje shumë të vështira. Pasaj, lojtarët shkurtër, lojtarët shpejtë, si që ka Spanja, janë lojtarë që duhet kesh pa tjetër shpejtësinë në mbrojtje. Të dy këto lojtarët, qoftë Kelini, qoftë Bonucci, nuk marrin që t'jenë lojtarë shumë të shpejtë. Se Lire ka lujtë vetë të pjesë, unë kam lujtë pjesë në sulmit dhe dim shumë mirë. Plus që dunë dhe të dy kratë nuk din të mbrojnë mirë, nuk janë lojtarë që kanë ekuilibër, si që kishte Spinasola. Pse e them dhe i mëshoj gjithmonë Spinasolas? I mëshoj sepse kur ti je një lojtarë që ti je gjithmonë në sulmë, duke pasur anën ofensive në 10, duke pasur qërkullimin, duke pasur triblime, duke që në situatat një për një Spinasola ishte shumë i fuqishme me gjithë ekipet e tjera, bënte që mbrojtja me zifushës i ekipit kundër shtarë mos dilte asë njerë dhe mos të rezikonte. Dhe kjo ishte pjesa që kishte Italia në favor. Duke ikur dhe aji, duke ikur dhe Florenci nga të dy kratë, po të shofër sot e gjithë loja e Spanjës ishte nga kratë e Italisë. Dhe aty u goditën. Qoftë Bonucci, qoftë Kelini, nuk mund të mbajnë dot një mbrojtje në moment që donë një. Sepse kur lunë me 4 në mbrojtje, duhet të dishit 4 duhet t'jenë unison, 4 duhet t'jenë të shpejt, njëri po që dojë që do një gjithë ekipë. Mirë, e vjojmë bisedën, bëjmë shkëputjet parë publicitare, vjojmë flasim dhe pak, në fakt u kualifikua Italia nga roleta 11 metrë, që ave ma e sakt pak Italia, Spanja bëri ndeshje model për hirtës vërtetës, për të qëndruar realist, ndoshta ndeshjen më të mirë taktiket deri tanishme, e flasim pak pas publicitetës. Mirë, rikthehemi në studio, shkojmë tani te kolegu ynë Edi Hajdini për të marrë disa informacione më shumë rreth atyre që ka flitet sonta. Po, Edi, erpasere, sepse infot atje janë edhe më telegrafike, më të shpejta. Po, në fakt. Pash diku në një vënd gjatë kohës që bubroj dhe vetë, për kunder se edhe ti ke pozicionin aty që në një moment edhe mund të gjejmë Spinacola kështë shpërthyre edhe nga shpia, po. Në fakt kam pojnis nga intervista e Enrikes me njerë pas ndeshjes, ka dhëm për raj një prononcime njerë ku ka shprehur se të dyja skuadrat kam paraqitur një futbol të nivellit të lartë, ishte një spektakl për të gjithë tifozët dhe ka komplimentuar Italinë. Mendoj se ishte një nga ndeshjet më të mirat e Europianit, ka thënë, nuk kam asnjë keqardhje as për këtë ndeshje dhe as për ecurinë e përgjithshme. Pash Kjelini dhe Bonucci kundër Lukakut dhe mendova se ishte më mirë të luaja me një tjetër sistem, në mënyrë që të kisha një lojtar tepër në mesfush për të krijuar rrezikshmëri. Shpresoj që Italia në finale të luaj një tjetër ndeshje të madhe dhe të fitoj trofeun. Kjo ishte deklarata e Luis Enrique, ndërkohë që Pique ka reaguar sërish në Twitter në lidhje me penaltit e humbura dhe si pas ti nuk është rastësi që 4 herët që është shkuar në penalti mes kompeticionit të kampionatit e Europian dhe Kupës Amerikës, ka fituar gjithmonë skuadra që godet e para. Statistika thonë se i pari ka më shumë mundësi dhe nuk është e drejt që në një kompeticion të këti loj një barazim të bënd të nisesh në disavantajë. Hellas Verona, skuadra e cila ka nxjerr edhe nga kadar dhe Jorginho, ka qenë e para nga skuadrat italiane, cila në faqen e saj zyrtare, në finale në ka quar Jorginho. Ndërkohë që Marquisio ka dhënë një deklaratë tjetër, ku bukur
të shohësh se Kieza ka një filling të rëndësishëm me Wembley-n, me që ka shënuar 2 gola në 2 ndeshje në këtë stadium, shpresojmë ta ketë këmbën e mbarë edhe për finalen. Okej, do lidhemi her pas here, Edi, pasi aneksi informativ është i rëndësishëm, ndërkaq që edhe me Rajn, nëse në momente të veçanta, edhe thjesht prononcimeve për të parë se ç'ndodh në Itali, ka të drejtë profesor Hasani kur thotë, deri në finale, ka drejtë Ermali që gjithsesi apo Ilir, edhe arritja në finale është një arritje. Çfarë do të ndodhi? Pavarësisht se Mancini nuk ka fituar asgjë, po dhe shkuarja deri atje. Patjetër që po, është ne mundohemi të gjejmë të metat dhe ato anët pozitive të një ndeshje, po ardha e këtyre ekipeve deri këtu pa diskutim që është shumë domethënëse. Dhe aq më tepër që kur janë dy ekipe gigante, do thoya, edhe Italia dhe Spanja, ajo që fiton në çdo lloj mënyre, e tham që në fillim që është, me fjalë, nuk ke detë ta gjykosh. Pavarësisht se ne kur futim Ermali bën një analizë më thellësishme dhe ne tjetë mundohemi të gjejmë gjejmë ato anët pozitive dhe negative të ndeshjes, por pavarësisht këtyre janë ekipet më dhaja dhe në ardhja deri këtu. Edhe Danimarka që themi ne nuk është në nivelin e tyre tre skuadrave, po themi si... Në fakt janë tre skuadra që kanë shënuar më shumë gola, sepse ky njihet si europiani me më shumë gola, me 135 gola, 12 tila i ka shënuar Spanja, 11 Danimarka dhe 11 Italia. Edhe Danimarka që, po themi, nuk është në nivelin e Italisë, Spanjës dhe të Anglisë, që është tani... është një shkallë pak më poshtë. Që është në gjysë finale, po prapë ka zhvilluar një futbol shumë bukur dhe... Pse jo, mund tjetë edhe, mund të fitoj edhe Europianin. Mund tjetë edhe finaliste. E thash pak, për para se do të shkojmë edhe tek Bujari, e thash pak prokuror, që më pëlqen kur drejtojmë prokuror, sepse jemi dhe në kohë arrestimesh. E thash pak, kur që Spanja bëri ndeshje model. Po, exakt. Pak të në këndvështrimin tim, të qepur taktikisht dhe pikrish për atë që ne kemi thënër pasere këtu, edhe Lirisi ishë ndërmbrojtës e poj, dhe Ermali dhe shumë të tjerë që ajo është dyshja më e mire mbrojtjes, pikrish në atë dyshja erdi goli sot. Në atë grëpë që u apë. Faktikisht, Spaja kam përshtypjen se ka bërë një mini revolucion brënda vetës. Spaja, dhe më thënë, në këtë kampionat të regoj që i iku pak futbolit tradicional spanjol, me shumë pasime, me spektakl, me, dhe më thënë, fizëmonik, para, mbrapa, e tjerë, njerës i të fusin, dhe më thënë, në cirkuit. E përshtati futbolin për t'ju përgjigjur Italisë, si luën ndryshe, për t'ju përgjigjur edhe ekipeve tjera. Dhe me thënë drejtën, po të shikosh treguzit, po të mos dish rezultatin final, po të shofësh vetëm treguzin, njerëzit statistikat thonë që ka fitu kjo ekip. Statistikat thonë që Spanja e ka dërmuar. Spanja ka dërmuar, me loj, me top, me gjujtje, me faula, me mbaj, do me thonë, me vrapim fush e tjere, tjere. Me gjitha te, nga dita në ditë, gërtë futboli ngellit i bugur, sepse futboli hynë të eksportet e pa drejta. Kjo gjë nuk ndodhë në basketbol, në volejbol, ku një ekip, do me thonë... Të sot kështë të drejtsi? Do me thonë, kjo ishte në ndeshje hapur. Volejbol po qep pak me diferencë. Po qep pak me diferencë në basketbol dhe në volejbol, nuk ka shansë të të mundi tjetëri. Statistikat a shumë thonë lirë, Ermal, po të pakten Italia kam përshtypjen, ma kundështoni ishte një skuadër që është mësuar të vuaj. Doja me të kundështu këtë, që the Spanja bëri një loj model. Në krasim me që ka bërë dertanin e Europianës. Oke, ka rritje, pa diskutim që ka rritje lojnë njësë. Për mua ishtë ndeshja më e mirë. Po, statistikat e tërgojnë. Po. Por në fund ditës është rezultati. Po, e drejtë. Që që të gjitha këto që në themi, qarkullimi topit, vertikalizimi topit, goditjet në port, që kishte 7-3 goditjet në port, gjitha këto janë që të shënosh një gol. Italia është më racionali, pa diskutim, ka shku më pak në port, por ka bërë një gol. Spanja i ka këto veti, nuk është një gjë re që Spanja imposhtë ekipit me qarkullim në topit. Këte e dim, u bo shumë viti që është arma me fort e Spanjës. Por duhet tjetë efikase për para portës. Ka goditur shumë, ka marrë korë në më shumë se Italia, por s'ka shënuar. Kjo është vërtet. Dhe kjo futbolit për nejë është ku shënon. Jo, edhe unë që të nadër këmë thonë, të shdo dit me fjallë këmë thonë që kjo Italia është më bukra që kam pa unë paktën. Mas viteve 70 që s'logikoj, po nga 80 e këmë djekë mirë, kjo është dhe më mirë se 82 që doli kampion bodhës dhe ishte i Brazili që dominante, po amë Italia dhe këmë thonë shdo natë, po amë unë po the pritë se s'ke maru, se pas taj binë poshë gjithë pos doli kampion. Po me hitë e madhe dhe dhe që, unë parë në ishe strejtë, ka thonë këshu shëfë, q
qofse Italia tashti e ka me Belgjikën, rre Belgjikën, këtë Spanjën, edhe Anglinë, e super merito. Amo pos fitoj. Si, po maron pra s'ka, edhe Anglinë thot. Po pos maroj pra. Rishkët maroj pra. Po pos... A që ishte, e mori. Po bje posh kjo super merit, them. Do njëri loja bukur, një Itali e bukur. Pos fitove. Kurse po fitoj, prap, do ngjete në statistikat. Nuk është një lloj eri tjetër në finale. Do shta për atë skuadre? Patjetër, më patjetër. Për atë skuadre. Shkrim tek Pregja. Bujar, shohim pak rastet e the pak në fillim që arbitri ju përpoj që tjetë në ekuilibër, por në momentet veçanta edhe sigure e të proj me bilbilin, apo e të proj ju në konstatim? Jo, nuk më ndoj, Gerta, thash dhe që parë, nuk më ndoj që e të proj me bilbilin. Biles, në mund them që toleroj dhe lejoj në disa momente loj të fort. Ju përshtat një futboli, themi ne futboli angles, por që realisht nuk ndikoj në mbarvajtjen e lojës, nuk ndikoj në asnjë skuadër. Po? Do të shikojmë, katër momente kemi zgjedhur, është momenti i parë në këtë minutë të 16-ën, kur është ky pengim, ky mbajtje e lojtarit, shikojmë që ka mbajtur me dorë, ka mbajtur, ka frenuar për të avancuar për para lojtarit spanjol, arbitri ka vazhduar lojën, nuk e ka ndërprerë fare, mendoj që mund t'i jepë faull, ndoshta edhe kartoni verdh për një aksion premtues, sepse... Po, mos kishit fitu, të shqe fitu të thotit verdh, mos shqe fitu të thotit të kuqeti. Jo. A, më Bujar Pregja, më banë. Jo, jo. Ajde, dizetori jonë, ajde. Jo, nuk është. Tashi, duhet jemi... Nuk është ashtu si shteti. Duhet jemi... Aja, ma shtu është për gjë mu. Mase ja qonë veç dikujt, po nuk është ashtu si shteti. A, më violisi, ma i mirë jone, po. Po, ke. Po, italian më burë. Nuk është për katër të të themi të të. Ishala shko zoni... Profesore San, ne jemi tifoza, aj sa jemi, ti besoj. Ti e di se ne jemi sa për të... Sa në leo sanati. Për të shijuar ndeshën dhe për qenë më... Po, Bujar. Oke, do të shikojmë dhe një moment tjetër, shikojmë është... Në kraun tjetër tani, është ky pengim i lojtarit Spanjës, që mendoj dhe në këtë rast, duhet ndërpre loja, sepse është bërë faull ndaj tij. Por, prandaj thashë, arbitri ka mbajt një linjë dhe nuk e dha ndej, nuk e dha edhe këtej dhe mendoj që pamërsisht është gabim, ha? Pamërsisht është gabim. Moment tjetër? Kemi rastin, po, kemi rastin tjetër, kur ka një shkelje, ky është momenti, shikojmë që është shkelur në këmbë nga lojtari me numër 5 i Spanjës. Edhe këtë rast nuk është dhënë faull, duhet dhënë faull dhe duhet dhënë dhe kartoni verdh për lojtarin sepse e ka shkelur me taka në këmbë lojtarin Insignet Italis. Ky ishte rasti i tretë, do të shkojmë pastaj në momentin e fundit në minutën e 89 të ndeshjes kur brenda zonës është pretenduar për brenda zonës Italis, është pretenduar për 11 metrash. Është ky momenti kur Kelini është i shtrirë, topi prek dorën e Kelinit, por faktikisht dora e Kelinit ka qenë vendosur në tokë për të mbështetur dhe për të mbajtur aty pra me dorën vendosur në tokë, dhe topi pastaj ka shkuar tek dora e Kelinit. Dhe vazhdimi i lojës ka qenë i saktë dhe nuk ka patur nevojë për të ndërhyrë as vari në këtë rast, sepse arbitri e ka parë pamjen pastër, ka qenë i qartë dhe ka bërë shenjë që loja të vazhdoj. Pra edhe në rastën në ndërhyrjen të varit, arbitri ka qenë i bindur që loja të vazhdoj dhe nuk do të merrte parasysh ndërhyrjen e varit. Moment tjetër kemi, Bujar? Këto janë momentet, Gerti. Okej, mirë. Ne do të themi pak e do të flasim Ilire, se ke pak në fillim që të pak të nderi tani përfshire dhe gjykimin, organizimi ishte model, si për të dhënë një përgjigje UEFA në këtë kompeticion, basa saj turbulencet, një kompeticioni paralel që deshën të ngrinin disa klube, por organizimi i këti Europiani ka qenë model dhe ishtë përndarë në 11 shtete. Kjo ishte pika më rëndësishme fakt, shpërndarja ku në 11 shtete, ku patë para gjykime, u diskutuan shumë dhe u akuzuat në fakt UEFA, por kjo mendoj që ishte gjë më e mirë që kjo kampionat u zhvillua në 11 shtete, sepse do të gjallëroj jeta e një kryqyteti, po themi, nëse do të bëj në një apo në dy, ndërkohë që kemi parë të gjitha stadiumet, të gjitha qytetet, atë që thamë dhe më lartë, është
është gjallëruar jeta, ka ndryshuar jeta normalisht në çdo qytet për shumë për arsyen më të thjeshtë që e dimë gjithë tani, që edhe tani që flasim fakt jemi me edhe në Londër është akoma vazhdon ajo karantina për Covidin, por të paktën jeta ka ndryshuar, njerëzit janë rikthyer në stadium, është kthyer besimi te njerëzit, është kthyer besimi tek që jeta do të vazhdojë dhe do të ndrojë, do të kthehemi siç kemi qenë përpara. Kështu që mendoj kjo ishte pika shumë më. Po kjo ka qenë një format lirë që në kohën e ish presidentit Platini është miratuar. Po. A nuk është pjesë e CFR-së? Ka qenë në atë kohë, por pa diskutime që pse të zhvillohet në disa qytete. Madje në pronocim në fillim CFR-in ta do ta shohim. Realizimi tani shumë i këtij i europianit tregoi që ishte shumë efikas. Shumë efikas, një realizim model dhe përfshir dhe gjykimin. Vari ndihmon shumë fakt, për qenë realist, vari ndihmon shumë gjykimin, ndosë nëse tani ne po flasim për dy raste ose dy faulla që është apo s'është faull, por nuk kemi asnjë rast të diskutueshëm në zonë apo rast të diskutueshëm që të ndikojë në të shënohet një gol, ku para varit kemi patur disa momente që është fituar dhe kampionati botëror me një gol të paqen ose me një dorë e cila ka ndikuar në rezultat, tani nuk i kemi këto. Kështu që mendoj gjyqtarët, arbitrat sot në ndeshje janë ose ndoshta janë padukshëm, sepse me ato vendimarrjet për një faull ose një kujdun, një faull dhën ose të padhën që nuk ndikon fare në rezultat, është shumë e vogël. Shumë e vogël. Më the pak për djalin me Spanjën. Po Esteri? Vajza? Nuk është shumë tifoze. Nuk është tifoze fare. Dhe ti nuk e përpjekur që ti transmetosh në diçka tifoze. As djalit në fakt nuk kam përpjekur ti transmetoj asgjë. Aq sa ka e ka nga vetja, s'ka nga mua jo. E ka nga vetja. Mirë, më pëlqen. E lumtur po prokuror. Meqense jina tek vari dhe jemi gjithë dëshmitarë që vari, domethënë, po jep rezultate të jashtëzakonshme dhe po ndryshon fatet e ndeshjes. Përfitojmë nga rasti që jemi në studio të dy. Federata Shqiptare e Futbollit ka ndonjë plan për të futur varin në kampionatin shqiptar? Për publikun më shumë. Kampionati i ardhshëm që fillon me 11 shtator do të fillojë me var. Gjithë Superliga. Gjithë superiore. Kjo është lajm i mirë Gert, e ke thonë ti. Pesta ndeshje të kategorisë superiore në sezonin që kampionati shqiptar. Është ndonjë stërthën. Është ndonjë stërthën. Nuk e keni azhuruar se thash prag. Kemi edhe punë tjera, nuk kemi futboll. Ti kuron çështjet e prangave dhe prandaj është. Jo, më jo. Është lançuar që gjatë kohës edicionit superiores. Po mirë, shumë mirë atë. Madje edhe me infrastrukturë paguar i lirë nga Federata Shqiptare e Futbollit. Nga Federata Shqiptare e Futbollit për autobuzët përkatës do të jenë pjesë në çdo stadium në pesë fushat e superiores. Me testi ku fillon i lirë? Me Superkupën? Me Superkupën, që është me datën 29 gusht. Fillon me Superkupën testi. Tani Gerd këtu do jemi. Po. Futja e varit, domethënë do të rrisi domethënë garën sportive, mes ekipeve shqiptare, edhe historitë e arbitrave që se edhe ka arbitrat ka nevojë për veting, apo jo? Tani vari do jetë ai që nuk do ketë nevojë për veting më, sepse... Do jetë vari mbi ta. Se është vari mbi ta dhe është ai vetingu i tyre, po kjo është shumë e domosdoshme në Shqipëri, se neve në arsënu shumë rënd besueshmëria e arbitrimit, edhe aty ka gafa para se të ishte vari, po nuk, kurse këtu këne pa drejtësisht... Qimi, temi një, edhe në Itali sot, kampionati që u mbyll, edhe që është me var, prap ka ndeshje që ka goxha kontestime edhe kur ka mbaruar ndeshja. Sepse vari nuk është që zgjidh çdo gjë, çdo edhe imçira të ndaja. Kështu që në vendimarrje të dukshme, pa diskutim që edhe ata që janë brenda të dhoma e varit, gjyqtar janë, arbitra. Sigurisht. Kështu që një vendim dorë ose jo dorë, e qëllimshme ose jo e qëllimshme, u hap apo nuk u hap dora, prap do të merret një vendim në një kohë shumë shpejt, kështu që mund të ketë gabime. Prap në Itali ka i hem 2-3 javë ka kontestime. Ne kemi parë. Edhe me varit. Jo, jo. Por ajo që thash është që 99% e rasteve do të zhduken. E rëndësishme është që domethënë edhe këtë kampionat që kemi parë, ato domethënë kanë gjetë gjuhën e mirëkuptimit që ka qenë domethënë ka qenë edhe me sytë tonë dakord. Nuk ka ndikuar si rezultat. Nuk ka ndikuar si rezultat. Sigurisht, ora, kjo është punë tifozliku, e kupton, ka disa gjëra që dahen me centimetra, ku di unë offside-i, faulli, a është faull shoqëruar me kartonë të tjerë. Por futja e varit në kampionat shqiptar do të shmangë parajgjimin pa diskutim. Pa diskutim. Në shtëpi të lumtur, ë, me që the. Po,
të lumtur. Ti personalisht vetë deri të dielën sa ti të do sakrifikosh edhe weekendin? Unë jam shumë absolut në Tiranë në fakt për shkak të punës. Jam shumë e lumtur sot fituesi është 1 mendoj un, kështu që sa do gabime. Por fitues parciali për koshën. Thjesht në finale asgjë. Po këtë ndeshje po flasim, po flasim për këtë ndeshje. Rastani se asgjë, është thjesht dalja në finale, okay, kaloi ky makti I penaltive dhe thjesht se penaltit sido që të jetë me Ermali nuk mbaj një bast të vogël, një gjë atraktive. Me gjitha të... Në fakt, thashë do fitoj. Po pra po, pikërish pra, në këtë prizëm. Klea, Mbappeja të Italia, kush është? Të them të drejtën... Apo nuk bën... Nuk e një emër konkret. Nuk dua t'i vendos një emër, sepse gjithse cili ka prioritetet e veta, por që nuk e ditë të drejtën të vendos një emër. Do kesh një mundësi, një shansë, si okej, apo kjo është thjesht sa për të kaluar me emocion këtë ditë. Je fokusuar vetëm te Franca gjithkohës. Për shembull të erësohesh do thuash apo m'pëlqej kjo Italia. Ose qoftë Gjermania e profesorit që ka. Po shtati më Gjermania. Mi më shtati më. Ta pyesim mirë vajzën që çdo gjë më burr. Ë? Po çdo gjë më. Jo, e kisha të kjo ide. Ma në Europë. Okej, do rrimi, do ketë zgjedhje Italinë domethënë në këtë pikë. Po do ketë tani. Jo, për të europianë në tërësi them gjatë gjithkohës. Ah, në tërësi nuk e besoj sepse nuk është një skuadër që e kam ndjekur më përpara. Por që në qofë se fillon më pëlqen shumë loja, pse jo? Pse jo? Se dalin dhe kampion këtë vit, thuaj, ndoshta dhe mund të bëhesh. Jo? Ani, profesor, po thoshte që Gjermania në mban euro. Profesor, si kemi dëgjuar rast që gatuajnë mirë, nuk e kemi dëgjuar rast që vishen mirë. Janë... Do them diçka në kuadrën sa që... Se leve maru. Janë, do më të italianet janë në kompleksitet, të luta më vjen shumë kesh. Në kuadrën sa që të shevi që unë si kom... S'kom urshtu të shtik edhe ke qunik e gota. Sa për disa e di shumë mirë, njef shumë mirë, edhe e kom thonë e dy herë tjera. Shefi ishtë. Unë kom tre vajza. Të trija jënë diplomukë në universitetit, dy padëm një bërzanë. Pa imponimin tim, unë do shëtë qëndrosh një tani, që funi më qëkusha dhe trener volejbollit, se kom një qenësën, kuptoj gjuhën, atje të fillu falë zotit që kjerë kriza ekonomike 2008-ës, që një përgjore ra, sepse ku shkoshim me volejbollit në Gjermani, në lanë, nësë putash asë një, asë për pisha kafe, kupto, edhe pastaj në shdo vend, tre vajzat mija në Berlin, në shdo vend, shdo lagje, kjo Gjermania, që shkun gjithë italion të hapë dyqane, edhe me kom sumë, me hongër, me pimë, me vesh, po, atë e kom, po shtetë s'kom. Me gjitha të, ka ardhur edhe, isha i bindur për këtë, dhe postimi i kryeministrit vendit, talenti fiton ndeshje, puna dhe inteligjenca e skuadrës fiton kampionate. Michael Jordan, me këtë batut, Michael Jordan, dhe me ekzekutimin e Kiezës, kryeministri vendit Rama, një filo italian, tifoz italian, i ka dedikuar këtë urim të paktën, ja, për cilë edhe regjia pikërisht pra talent. Vedë një përë në braqë, në vedë në braqë, këtu të flimë rama. Po, një sekundë, është kryeministri vëndit tëndë. Verë, kusha, për qëtë. A i vesh bluzë e bajerni, tu të të gjermonë, për demë se tre. Tani është kryeministri vëndit tëndë për përshëndet fitore në Italisë, talenti fiton ndeshje e puna dhe inteligenca skuadrës fiton kampionate, pra me talentin do shta e lithë me Memoratën, do shta pak, ose unë e perceptoj ndryshe, duhet me pytë se është pak i thellë. Më bërë përshtypje vajza që thotë të janë bo me Francën, dhe kur ka parasysh Francën, ka parasysh Mapen, do më thonë. Kjo, do më thonë, brezi këtyre, dashurohen me një sportist, Mapeja është për të pas zilisi sportist, por nëse ishte një futbolist që shgënjeu dhe e qoj Francën para kohë, në shpi ishte pikrish Mapeja. Mapeja është... Mirë po, nuk duhet të përshëzojmë për një gabim që bëri, se mund t'i ndodhi çdo lojtari. Jo, nuk po e përshëzoj. Në jo të bëj një krasim ndërmjet Mapeja që është një yllë në rritje dhe një yllë që nuk po plaket kur, që është Ronaldo. Do më Mapeja kishte gjitha kushtet dhe mundësit për moshin që ka, për tërgusi që kishte, që të kishte kampionatit dhe ndërkohë që një luftëtar, a është luftëtar, është 36 vjeçë. Dhe, çudia madhe që, pse s'kemi ne në Shqipëri për shembull tifozë me Portugalinë? A i ka paktën 10-12 vjetë që është në elitën e futbollit botëror. Është e kam këshu, dhe më të ka shumë që janë lidhë me Francën, janë lidhë
ku diun me edhe me ekipe të tjera që s'kan qenë tifozët tradicional dihet deri në. Po me Portugalin, po nuk janë duke. Po me Portugalin nuk ka. Ka, ka dhe me Portugalin. Me Portugalin? Po. Me Portugalin mund të jenë zero bie si punë si punë atyre partive të vogla që Cristiano. Jo, kryesisht me Cristiano. Kryesisht goca për shkak të Cristiano. Doja të thoj edhe një gjë edhe që Cristiano Ronaldo nuk është vetëm futbollist i madh, për mendimin tim si sportist, si profesionist, po është edhe njëri i madh. Dhe është një model për rinin shqiptare, për mendimin tim, qofshin to meshkuj ose femra, për mënyrën se si e bën jetën. Qofë kjo jetën sportive, që është një njëri... Dhe atë familjare. Sigurisht, po jetën sportive e është njëri që nuk kalon një seancë tërvitore pa bërë, nuk ka konsumuar ushqim kur më tepër se ç'duhet, plus pastaj jeta familjare dhe shoqërore që është një, një jetë që ai, ai sa do që mundohet, një minutë. Një minutë. Pse e të ashpër këta të spaku. Jo, një minutë. Jo, jo, jo më. Më më vëshkë. Jo, për ta thënë, unë nuk imponohem. Që nuk imponohem kurrë as te fëmijët e mi për modelet. Po unë kam qejf që njerëzit të zgjidhin ato modele që janë edhe profesional, shumë mirë sporti, arti, kultura, po që janë dhe njerëz në fund fundit. Ky është një simbol i bamirësisë në botë. Pa e bërë publike. Cristiano Ronaldo, i liri do ta di më se mua, është gjithkohon duke bërë bamirësi. Pa fol fare, me familjen e vetë, me tafërmit e vetë, edhe në botë e tjere e tjere. Dhe njerës të tillë janë frymëzim për brezët. Apo jo, sonë? Që i përfis dhe Coca-Cola-n, pak? Kur do? Pa, atë që i përfis Coca-Cola-n, se i bravo i qofë. Ok, mirë. Ajo është fantastike. Ha diskutime, da, ja. Coca-Cola-n dhe grej ujë. Diçka që... A i është një ndër lojtarët e brezit të sotëm, Mbappé-ja, dhe duke qënë se unë nuk e kam arritur, si i thonë, periudhën e Ronaldos, më bënë që unë të zjedh atë për momentin. Por kjo nuk të regonë që unë në nëndërsoj Ronaldo, sepse është e ditur që historia e ti, mënyra se si a i punon, sa fort punon, ushtrohet dhe duke qartë se ku ka arritur. Pra ndaj, nuk është se unë e kam si idhull Mbappé-n, por që gjithsesi më pëlqen, më e se e kam ndjekur. Dhe kjo bën sens, shumë e saktë. Publicitet, do të vim pas pak, për të prekur dhe dy temat vogla, flasim pak edhe për Anglinë, të vazhdojmë flasim për Italinë, nuk kemi çfarë flasim më, për 10 minutë fakt. Kemi folur gjatë sonte për Italinë Gert. Foli gjatë. Pa një fjali tha, më dhe fjali. Po lale për mua. Po një fjali tha. Po s'ta foto për mua. Po s'ta foto. Po kryeministri i vendit tënd. Mos për mua. Publicitet. Një fjali gat para sportistëve rason. Mirë kthehemi në studio, shkojmë pak te kolegu i Edi Hajdini për të marrë disa informacione më shumë, edhe në qëse ka në një të rejtë fundit në lidhje me Italinë, por edhe me prakndeshjen e ditës së sotshme midis Anglisë dhe Danimarkës. Po, Edi? Po, në fakt, unë vazhdoj të ngelem tek pjesa e Italisë, tek kjo ndeshje, pasi ka pasur dhe ka reagimit të shumëta, po e nisë në fakt nga një reagimi ish arbitri Tiziano Pieri tani, cili në një intervistë të ti për Rain, ka folur në lidhje me këtë ndeshje duke thënë se arbitrat vërtet nuk kanë patur impakt negativ dhe vari nuk është dashur që të ndërry, por brysh nuk më bindi. Mungojnë kartona të verdhë për të dyja skuadrat. Janë gabime të rënda, por të ndara në mënyrë të barabartë. Për mua e ka menaxhuar keq të gjithë ndeshjen. Duke fol nga koltuku, mirë. Okej. Ndërkohë, mediat spanjolle në analizat e tyre që kanë bërë përsa i përket skuadrës e tyre janë shprehur le të themi me superlativa për kombëtaren e Spanjës, duke qenë se janë eliminuar me penaltin, ndërkohë që taktika surprize e Luis Enrique me Dani Olmo si nënt fals, ishte dhurata e fundit e trajnerit për ta bërë këtë Spanjë skuadrës të gjithve. Këto kanë qenë pak a shumë të gjithë, edhe presidenti i Federatës Spanjolle të futbollit është prehur dhe ka thënë që kam shkuar te Morata dhe e kam përqafuar duke patur parasysh dhe problemet që Morata ka pasur dhe sulmet që ka patur në rrjetet sociale, ndërkohë që ditën e sotme të paktën është munduar dhe shtypin përgjithësi e kanë marrë në mbrojtje duke i bërë një paraprit për atë se çfarë mund të ndodhë. Ndërkohë që Bonucci ai çoi në penallti, çdo ndodh. Ai çoi në penallti, po ka qenë lojtari i cili është anatemuar dhe sulmuar për gjithë kohës, të paktën për një gabim që ka bërë në ndeshjet e kaluara dhe ka pasur reagime në rrjetet sociale pasi është ofenduar deri në familje dhe në fëmijët e tij dhe prandaj ka pasur reagime të mëdha në Spanjë lidhje me Moratën. Po. Bonucci në intervistën e tij për Sky ka thënë se kam komplimentuar Luis Enrique pasi Italia kur më parë nuk ishte qenë në vështirësi në këtë Europian. Roberto Mancini ka reaguar sërish në Twitter, ma ke muzika maestro, duke përdorur
titullin e këngës së Rafaela Kara dhe me këtë ka dashur që të shpreh edhe atë se çfarë ndjen në këto momente dhe për gjithë Italinë. Ndërkohë që të gjitha mediat në fakt janë japin imazhe të festës që ka shpërthyer në të gjitha sheshet ku tifozët italian kanë ndjekur ndeshjen, Piazza del Popolo në Rom. Claudio Ranieri ka bërë një analizë me njëherë pas ndeshjes, ku e ka cilësuar si skuadër luanësh, kthemi në Wembley me kokën lartë. Gruaja e Spinacolos ka treguar në Instagram atë momentin e reagimit të Spinacolos në momentin kur skuadra u kualifikua për mbrëmje. Dileta Leota ka kënduar noti magjike, është rikthyer përsëri tek noti magjike. Ndërkohë që Bernadeski në intervistën e tij për Sky ka thënë se 3 vite më parë vetëm një i çmendur besonte në një objektiv të tillë, ai ishte trajneri ynë. Ndërkohë që edhe Jorginho, i cili goditi dhe penalti në finale, është pyetur pikërisht për atë penalti, për momentet se si e ka përjetuar dhe çfarë mendoi në atë momente, dhe Jorginho ka thënë që thjesht mora frymë thellë, harova çdo gjë që kisha dhe pastaj godita dhe vetëm kur pa shtopin në rjetë. Mirë, ti faleminderit, do të kemi edhe një lidhje të fundit pas pak minutash, jemi në fazën e fundit të emisionit. Ilir, të lutem vetëm një ndërhyrje, si themi, ky është Europian i shtyrë nga pandemia, sepse do të luhen 2020 dhe kështu UEFA vendosi që quhet Euro 2020, edhe pse luhet 2021-in. Le të themi 4 vite më parë, 5 vite më parë ishte Shqipëria në fazën finale, ju ishit atje, ne kemi përcjell emocione. Suada nuk vishte bluzën e Italisë, por vishte bluzën e ekipit kombëtar, Klea ka qenë më e vogël. Natyrisht, le të themi Shqipëria bëri një prezantim të mirë, ndryshe nga disa skuadra në këtë Europian që bën loj, erdhën sa për ta kryer atë loj. Shqipëria hodhi një hap tjetër. Edhe pse ishte prezant. Bëm që në kualifikuese bëm ndeshje shumë të mira, do po ti bëj një rezume shkurtër pak asaj periudhe. Ndoshta ishte periudha, por jo rastësore, sepse ishte një program afatgjat, dhe ato eliminatore gjallëruan gjithë ekipin, e ishte një brez shumë i mirë, u gjallërua dhe populli dhe tifozët shqiptarë, pothuajse gjithë. Pothuajse besoj që ju e keni përjetuar gjithë atë kohë, në çdo stadium ku ne luanim gjithë Shqipëria, jo vetëm Shqipëri, po gjithë Shqiptarët, kudo që ishin jashtë, e përjetonin ndryshe, duke mbushur sheshet, dhe pa diskutim ekipi, stafi, duke filluar nga presidenti Duka dhe deri tek kryetari më i fundit, gjithë kanë vënë nga një tull tek ai suksesi asaj kohe, por kur them nga një tull në ndërtimin e një muri, dhe mendoj që ka qenë suksesi më i madh, kanë qenë ato ndeshjet e fundit, dhe pastaj qershia mbitort ishte paraqitja dinjitoze në Europian, sepse mund shkosh në Europian ashtu siç e thëdhe ti tani që janë disa ekipe që si çynë dhe dolën në mënyrë jo të denjë, ndërsa ne shkuam, dolëm me ballin lart, luajtëm me ekipe shumë të forta, u përballëm ndënjësisht dhe jemi skualifikuar sepse mund ta kalonim me grupin. Ju e dini shumë mirë, ndoshta edhe për ndonjë makinacion të ekipeve tjera për të caktuar një rezultat, sepse ne normalisht duhet dilim dhe duhet ta kalonim me grup. Kështu që e përligjëm gjithë atë besim dhe gjithë atë dëshirën dhe cilësitë që kishte i gjithë grupi dhe kuptohet e gjithë Shqipëria. Dhe unë e them shpesh, ndoshta gaboj për nga ana ime profesionale, kur them që mbas shumë vitesh Shqipëria do t'i rikthehet prapë një tjetër suksesi të tillë. Ja, nuk e besoj që mbas shumë vitesh, mendoj që do të jetë e shpejt. Ai është një sukses që ishte hera parë që ndodhte, hera parë në historinë e futbollit shqiptar, por me këtë rrugë që kemi nisur, mendoj që do të vi shumë shpejt prapë. Do vi shumë shpejt. Ke besim për këtë? Pa diskutim që po. Flasim edhe pak momente për Anglinë, i përcjellim pamjet mbulim gjatë kohës bisedës. Prokuror, po. Anglia ka radhën sot. Kemi hyrë në ditën e Anglisë. Ka radhën për të bërë detyrën, nuk ka kundërshtar si Spanja, por është futboll, 90 minuta, Danimarka nuk ka çfarë humbet, e ka fituar Europianin e saj, nuk është presioni të këmbët e Danimarkës. Presioni është në këmbët e anglezëve. Pikrisht. Kështu që ka përqenë ndeshje interesante kjo e sotmja, shumë interesante, do shohim se si do të përgatisin ndeshjen trajnerët. Ne kemi parë, domethënë Danimarkën se si luan.
Danimarka nuk ka dyshim që është një ekip që luajnë gjithë bashkë, janë shumë përgatitur nga ana fizike, të vendosur shumë mirë nga pikpamja taktike, luajnë futboll, do me thonë, pa pretendime, si shtonë edhe ju, sepse edhe me traf Anglia është normale. Unë parashikoj, ndryshe nga tjere, që Anglia do të kaloj Danimarkën, po do të kaloj me vështërsi. Nuk do jetë neshe e letë për Anglinë, po do jetë një neshe shumë e vështirë, dhe ditë në djelë dëshojmë, në emni dëshojmë finale Anglinë me Italinë. Angli-Itali, kjo përkon, Ermal, le të themi verdikti i drejtë për mënyrën si shkoi gara, nga fillimi në fund. Normale është, Anglia është në letër, është ekipi më fort, është e favorizuar. Favorite, po, pa tjetër. Favorite jo vetëm nga ekipi që ka dhe nga organika që ka, po dhe nga vetë fusha ku luan, luan në vëndin e vetë, kështu që ka dhe një akoma më tepër një plus se Danimarka, por është rezishme Danimarka. Dhe po të shofës që Danimarka me ndeshen me ekipet këto në vendet nordike, me ndeshen me që bëjnë me, sidomos me Anglinë, për shumë vështirë t'i rafësh, kështu që duhet nesër shumë të mobilizumë të jetë Anglia, dhe në qofë se të vazhdoj atë rrugëtim që ka vazhduar dhe atë taktik që ka ndjekur trajneri, sepse dhe trajneri Southgate ka bërë një ndryshim shumë të madhë dhe Anglia, nuk është me Anglia e topit, për është Anglia qarkullimit, është Anglia e lojtarve që ka të shpetë, është Anglia që pretë, është Anglia që duronë, është Anglia që qërkullonë, ullë ritmin, ngre ritmin, e pa më dhe me Gjermaninë më ndeshet fort, me Ukrajinë nuk për e zhe fare, edhe besë që të shofim dhe nesër, por në qofë se Anglia del në finale, është do jetë dyshja që ne dhe shkotuar më shumë në gjithë këto kohë. Hedhim pa kuotat e Anglisë, Pra ndaj e dëshë dhe dhemi, dëshë dhe kuotat. Jo, po, e di momenti për të folur, kuotat e Anglisë dhe kush që ndodh me kush fiton trofeun, Ermal i kërkove dje, po po e dhim sot, kërkove dje, për sfidën për kace. 1.7, po, 5. Pak të nga burimi Betfair, Anglia, fitoria Anglisë 1.7, barazimi 3.5, 5, po to e të tëre Danimarkës. Pra është favorite. Ka gola 2.2, nuk ka 3 gola, 1.55, pra kuotohet me favorizuar, ndeshje me o shumë gola, me gjitha të kjo për sfidën Angli-Danimark, shojim edhe kush fiton trofeun, naturisht kanë gjelur pak skuadra, po ka kërcyer Italia, Ermal. Italia është ekipi që me fitoren... Burimi Betfair dhe burimi Zbobet... Jo, me fitoren e sotshme, i japin një mundësi Italisë, pra ne kanë kuotuar në këtë... Fiton trofeun Italia 1.3, 2.3 Anglia, 10 Danimarka. Do të shofim nesër me fitimin e Anglisë, do ketë një koeficient tjetër, po. Do ketë një përmbysje, Italia 1.9, Anglia 2.5, Danimarka 10, në të dyja kompanit, naturisht, okej, u kualifikoj Italia sot, shikohet një... Shikohet një pjesë tjetër e aset që mund të thuet e klimës, e atmosferës, e ritmit dhe jo vetëm. Shkojmë përsëri për erë të fundit e kolegu. Për erë të fundit e kolegu në Edi Hajdini. Edi? Atere, lidhje edhe me këtë ndeshje, në fakt duat anisme që zë është profesor Asani, ati një lajmi mirë. Sa që shtë thonë? Eliminimi i Gjermanisë ka zhvlerësuar fanelën e kombëtares. Nga 130 euro, tani e blenë me 65 euro. Nxiju, pra, nxiju, a i levi? Gjusë për gjusën. Nxiju jo Arkimi. Ndërko që... Më mirë që ti blenë gjithë të shi. Në fakt, edhe UEFA ditë në sot me kishte ullë qmimet e ndeshjes që sapo mbyllë, pasi nuk ishte aji interesim që priti, dhe pati gogja ullë qmimesh në fakt, sepse nuk ishte shqitur një pjesë e madhe e biletave. Ditën e sot me në bazë ditët do t'jetë i ftuar, UEFA i ka bërë ftes zyrtare Eriksenit, së bashku me grupit mjekësor që i shpëtua një jetën, nuk dihet nëse do tjetë Eriksen apo jo për në finalen e Wembley-t. Mikael Beck, ish-futbollisti i Danimarkës, në intervjistë të tim për Sky Sport, është shprehur në lidhje me sfidën se Anglia ka presion, nëse u mbasin, do tjetë një skandal, një zhgënjim. Nuk është se kanë luatur futbol të madhë, por kanë fituar besim rrugës. Gjithashtu përsa i përket ndeshjes, Anglia do të nderoj Eriksen duke
i dhuruar një bluzë me numrin 10, me emrin e Eriksen, me autografët e të gjithë futbollistëve të Kombëtares. Steve McClaren, ish trajneri i Kombëtares dhe Middlesbrough, ka treguar për l'ekip ditën e sotme, për Southgate, kur e kisha si lojtar, ishte profesionist i vërtet, vinte i pari dhe largoi i fundit, ishte lojtar për trajnerin. Dhe në fund një, le të themi që edhe ka dy ditë paktën që po flitet për këtë gjë, trajneri Danimarkës, Hjulmand, me njerë pas ngjarjes që ndodhi me Eriksen në fushën e lojës, ka treguar në intervistë të më vonshme se një xhaxha i tij ka humbur jetën pikërisht në fushën e lojës nga një atak. Është gjë e trashëguar. Ndërkohë që edhe ndihmësi i tij, Morten Wieghorst, kur ka qenë futbollist me Celtic, kaloi një vit të tërë pa luajtur si pasojë e një sëmundje veshkash. Hjulmand ka qenë dhe asistenti i Wieghorst, kur ky i fundit ishte dhe trajner në një skuadër daneze dhe gjatë stërvitjes, njëri prej lojtarëve të tij, Jonathan Reiter, u godit nga rufeja. Si pasojë e kësaj i prenë këmbën poshtë gjurit. Dhe para ndeshjes me Anglinë tha se Morten është shumë i rëndësishëm për mua, kemi hequr shumë bashkë. Mirë, faleminderit, shkojmë dhe një moment tek Pregja, me që jemi atje, Bujar, edhe për të mësuar, le të themi, gjyqtarët për sot, dhe çfarë flitet, ku si nuhati nga informacionet se kujt mund t'i besohet finalja e madhe? Për nesër është caktuar holandezi Dani Mekli, është një arbitër që ka pas një performancë mirë në ndeshjet e mbajtur deri tani, në tre ndeshje ka arbitruar, nesër është ndeshja e katërt. Ndërkohë që për finalin akoma nuk dihet se kush do të jetë, nuk është emëruar pra, por mendohet që një ndër pretendentët për të mbajtur finalin do të jetë holandezi tjetër Kuipers. Meqense është e thua ti në nuhatjen që ka. Po, patjetër, patjetër. Mendimi im, jo. Fakti që doli Spanja nuk mund vlerësohet një arbitër spanjoll, jo. Nuk besoj. Jo, nuk sepse besoj. Mos, është ajo ideja e revanshit të mundshëm etj. Me sa di un dhe spanjolli është larguar nga Lahozi. Po, Lahozi është larguar. Është larguar nga kompeticioni. Kështu që një ndër pretendentët mendoj që do të jetë Bjorn Kuipers. Mirë, o Bujar. Ah, se ikun, jo. Jo, këtu jam. Aty e ke. Jo, thash kush isha ai arbitri që kete bluzë këtu përpara. E ka, edhe Julia pyeti. Edhe Julia pyeti dhe Ermali tani, unë nuk di se ç'a veshti. Sqaroi pak bujar. Nuk besoj që ka lidhje me arbitrin. Me gjykimin. Okej. Faleminderit. Është ka lidhje me muzikën. Michael Jackson. Tash je rinuar dhe në moviol bujar. Klea, do ta sakrifikosh fundjavën për të parë finalen apo do vazhdosh me agendën? Jo, Franca nuk është, Mbappeja s'është. Pa tjetër do të arxoj vetëm për finale. Vetëm për finale? Me grupin e shëqërisë, si e ke të shpërndar për nga mosha? 18, 17. Jo, jo të mosha, tifozerin, thëmë. Ah, tifozerin. Më shumë me Italin, me Gjermanin, me... Janë me Italin. Në një mënyrë apo tjetër. Gjithashtu, duhet të them edhe që kam në grupin tim shoqëror dhe futbollista, që janë në ekipet e reja, por që gjithsesi luajnë edhe janë shumë me Italin e ndjekin. E ndjekin. Okej, Suada, mos qesh Suada, se këtu ka qenë gjithë prandaj ka një arsye. Një sekond. Prandaj ka një arsye më shumë që këtë kampionat evropian ta fitoj Italia. Përposa ka dhe shumë të rinj që e ndjekin dhe adhurojnë, ose i adhurojnë lojtarët italian. E dyta, kjo është që me ka një dëshirë personale, ose një nga të arsye që thash pëtë jam bërë me Italinë tifos në këtë Europian, sepse është shteti që ka vuajtur më shumë nga pandemia, si nga ana njerëzore, ashtu dhe nga ana ekonomike. Dhe normalisht, kuran thua që është një shprehje çimi di shumë, që është një shprehje që mbas vuajtjes vjen lehtësimi. Fituan Eurovisionin. Kështu që të fitojnë, ne po flasim për futbollin. Ne po flasim për futbollin. Ka qenë gjithkohon, streha e shqiptarëve, domethënë kur kemi qenë vështirësi mbas 90-s me eksodet, me mbështetjen pa dallim, domethënë na kanë përkrah italianët, pa pas racizëm, pa pas dhunë, kështu që ne tifozët e Gjermanisë i bëj thirrje gjithë ku janë çpërdam. Në finale të jetë gjithë me Italinë. Gjithë me Italinë. Përveç Asorit. Përveç Asorit do bëhet. Si të bëhemi ne, si të mos bëhemi, nuk dikon. Bojldanet tre gol sot. S'ka mbyllur. Bojldanet tre kalojmë të mirë, Bojldanet. Po po Italinë un Bojldanet. Tre kalojmë. Megjithatë, ato kalojmë. Bluzën do ta negociojmë deri djelen ta veshësh një. Shikoj, un s'kam vesh, se tho
Ermalit morim bluzën së gjeru. Unë e kom bluzën originale këtë, asë i herë së kom vesh. Kjo nation me Macedoni. Po s'ke për të zekë. Finale dhe vesh. Jam vetur që së vesh kur që në rafi Macedonia neve. A jemë se për e vesh unë final. Ti ishtem, ti jaku ose graj për gjithë federatës. Në kështë rafë Macedonia në Tiran neve për eliminatore, dhe kështë i kërejo me valicë. Okej, mirë jemi në batutat e fundit. Ilir të lutem dy gjëra, me që edhe e djetë seku pak. Në pas rastit e Riksen, ju e keni pasur në agent pune, dhe i keni realokuar, qekuar prap ato protokollet shëndetsore për gjitha nivellet e futbolit në Shqipëri? Pa tjetër që po. Edhe për edicionin që vjen? Absolutisht që po, tashmë ato janë bërë rutinë, dhe rutinë nga mënyra organizative, por... Po ta njështë dhe një, vetëmi një argument më shumë. Jo, është e pa diskutushme që ndigjet. Pata disa diskutime në të ditë kërë ndodhi rasti Eriksenit edhe për kampionatin shqiptar këtu në të gjitha niveleve këtu në Shqipëri. Edhe e them këtu me, e them pa diskutime përgjithësi që është nuk ka asë një futbolist shqiptar i të gjithdoj niveli që luan që merë pjesë kampionatin shqiptar që të luaj pa një kartel miksore midfield. Edhe rasti Eriksenit një gjë e tillë është që mund të ndodhi kujdo. Eriksen i ka patur gjithë analizat mjekësore, nuk ka shansë që të shkosh në një ekip, ku do qoftë që mos t'i kesh gjithë analizat mjekësore. Rasti i ti në të regoj që duhet t'jemi shumë të kujdesshëm. Dhe këtë pikë pra se, është rëngimi për masa, nuk është ideja vetëm tek nivelli profesionist. Bëhet fjalë dhe tek nivelli amator. Tek nivelli amator, ndoshta mund të ketë neglijenca, sidomos të moshat e vogla, por në bas këtë rasti i kam bërë një çekim dhe më rezulton që nuk ka asnjë futbollist shqiptar që të luaj pa kartela mjekësore. Pa kartela mjekësore, sepse pikërisht për këtë që sa po the, neglijenca dhe firot janë të moshat. Dhe kjo është, le të themi, shtrëngimi nga ana institucionit. Këtë që po them e kam verifikuar dhe është kështu siç e them është. Por edhe sezoni fillon edhe me rregull për katës që të mos çdoj. Ato janë, nuk është se do shtojmë ndonjë gjë në rregullore të mjekësisë, nuk është se. Do thjesht një monitorim më shumë. Gjëtre, po vetëm duhet të shtohet monitorimi. Monitorimi. Dhe për ta mbyllur kemi hyrë dhe në javën e klubeve shqiptare që përfaqësohen. Mamore fakt fjalin, se doja ta thoja vetë që sot kemi filluar klubet shqiptare marrin pjesë në kupët e Europës, sot kanë filluar ndeshjet, sot luajt e ekipi Laçit që ka humbur në transfert me rezultatin 1-0, por kanë bindje absolute që do ta kthejnë ndeshjen e kthimit dhe do të kualifikohet dhe do t'i uroja unë i pari dhe besoj dhe ju jeni në gjeti mendim të gjithë klubeve shqiptare që suksese dhe të kalojnë sam shumë ture. Sot kemi hyrë, nuk kemi vetëm Anglinë Danimarkë, por kemi edhe Teuta Sherif. Sot luan Teuta. Teuta Sherif në UEFA Champions League dhe të njëjtën është Partizani. Pra është në orën 7 dhe më tej Shkodra. Edhe Vllaznia që luan me Shiroki Brijek. Pra është dhe pjesa që Europiani mbyllet të djelen, ullet si pari, ne këthejemi të teallet tona. Më thojnë za. Ose të produktion. Kaq për sot. Do të ritakojmë sërish në përfundim të ditës me finalistën tjetër. Me finalistën tjetër, Ilir, faleminderit. Për kohën, natyrisht, emocione do t'i ndash në finale me gjithë network-un e miqve atje, president dhe sekretar të gjithë. Një nga këto e veti. Po, pa tjetër. Po jo, edhe me network-un që do t'akosh. Qoftë edhe me presidentin Gravina, apo me sekretarin e përgjithshëm. E takojmë shpesh. E takojmë shpesh, po. Edhe atje që kam përshtypjen... Atje pa diskutim që po. Që duhet tjetë një moment më të emocionuar. Pa diskutim që po se të t'jemi për kras. Për kras të... Të Italisë. Dhe kjo nuk është nuk lejohet. Jo, kjo është... Është fair. Fair play. Është fair, normal. Është fair. Të ferin vetë ka në ishje? Apo a i do të rëjë e kujnibra? Se besoj, ja. Okej. Ermal, faleminderit. Prokuror, faleminderit. Faleminderit. Suksese në gushtin e ethshëm të Bizylykve. Suksese. Faleminderit i dashur. Suada, faleminderit. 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 Klea? Faleminderit juve. Po, mirë. Faleminderit. Suksese. Edhe në karierën tënde. Modelimit dhe vetën, më grishi dhe të komplimentoj për artikulimin, për aq sa të lejohet të sporti. Shumë faleminderit. Profesor Asani, që më kemi... Gjumë të do flesh ratë sonë. Sonë të mbrëmje. Jo, ratë do flia, një mënyrë apo tjetër, po prapë i bje e djela është tjetër, i bje gongë, sepse kemi qënë dhe njërë në finale dhe këta burat që nëzorëm sot në dhanë dajakt fort. E mbanë mëndë. Po të personë dhe gjumë të mesë. Faleminderit Edi të Bujari, takojmi sot në përfundim të ditës. Natë e mirë. Natë e mirë.